Tash mi shëruar, por përvojën që kaloi me koronavirusin nuk do ta haroj lehtë. Është historia e Florian Rizës, zyrtar në Federatën Shqiptare të Futbollit dhe ish futbollist, ndërtoparët shqiptar të infektuar me Covid në vendin tonë. Nga shtëpia e tij ku po përfundon karantinën pas daljes nga spitali infektiv, Riza tregon kontaktin e parë me 127-ën. Më thonin që duhet marrësh 127-ën telefon. Po. Dhe për thënë të vërtetën e kam bërë një gjë të tillë, paktën pas ditës së 6 të temperaturës së vazhdueshme, dhe jam informuar nga personi që flis, ja, që duhet të vazhdoj të rinë në shtëpi, sepse kjo është vetëm një virus tinore dhe nuk ka të bëjë fare me Covidin, kështu që duhet të adurosh temperaturën, do zgjasë 7 deri në 10 ditë dhe duhet pish paracetamol. Trajtimi i rastit të tij nga shërbimi i urgjencës kombëtare, sipas Florian Rizës, është një nga pjesët më të vështira dhe problematike të përplasjes së tij me infeksionin. E gjithë historia që tregova, më tepër ka të bëjë me 127-ën, një urgjencë e cila nuk e vjen në ndihmë njerëzve, dhe besoj që ky është një problem shumë i madh. Se me 11 ditë me temperaturë 38-39, besoj që jo të gjithë njerëzit mund ta përballojnë me sukses, sepse është një vërtet është një sakrificë shumë e madhe, që është diçka shumë e rëndë që të përballosh një 11 ditë temperaturë të lartë. Ish futbollisti tregon se lajmin e prekjes nga Covid dhe periudhën e trajtimit e përballoi me shpirtin e një sportisti. Tash unë jam ish futbollist dhe ish futbollist i Tiranës, dhe kam të mentalitetin e njeriu që nuk dorëzohet, mentalitetin e njeriu që ditë do ta fitoj çdo gjë, dhe çdo betejë. Dhe besoj që një nga arsyet, po pak më sa kam dëgjuar televizor, që kjo smundje ka nevojë për një moral të lartë, ka një nevojë për një besim të madh tek vetja. Ndoshta në të dy e ka më shumë mirë se mund të qenë kjo një nga arsyet që ditën që shkova në spital nuk isha problem fare, sepse e unë e kuptoja trupin tim që nuk isha asnjë shqetësim, më pavarësisht se do më duhej të qëndroj në spital për një javë. Por shtrimi në spitalin infektiv do të ishte një tjetër përballje me të keqen. Kushtet e qëndrimit në spital për Florian Rizën, tashmë të shëruar, ishin tmerri i vërtetë i kësaj përvoje. A ishte një tmerr i vërtetë, jo vetëm për mua, thonë jam mirë që të thashë, edhe mund ta përballoj, por për një pjesë të mirë të njerëzve, aty mungonin kushtet plotësisht. Aty mungonin kushtet e higjienës, sepse kishte sapun në spital, apo kushtet e tjera të veshjes së pacientëve, kushtet e ushqimit të tyre, apo kushtet e ndrimit çarçaf e kështu me radhë. Pra ishte një vojtë më e madhe, vojtë ishte në spital për këto kushte që përmenda, se sa vërtet smundja e cila për mua kishte kaluar, sepse kur shkova në spital mendoj që kisha kaluar pjesën më të madhe të smundjes. Përjashtuar profesionalizmin dhe angazhimin e bluzave të bardha, Riza thotë se nuk duhet të ishte ky spitali në Shqipërinë e vitit 2020. Të imagjinosh që të kesh njerëz të rritur në spital ndërkohë që janë smurë dhe me Covid, besoj që është diçka që viti 2020 nuk e mban vendi, që në 2020 mos kesh një pavion. Ne nuk e di se si certifikohen këta, spitali apo pavion, po për mendimin tim ai i përket vitit 1920. Për sa i përket akomodimit hotelerisë apo të gjithë problematika që mund të ketë një njerëz apo një i smur pacient i cili do të shtrohet dhe mendon të shërohet në ato ambiente.